Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nëse keni shere dhe halle në familje, digjni një gjethe dafine dhe shikoni çfarë do të ndodhë brenda 10 minutash. Zakonisht ne përdorim bimë dhe erëza të ndryshme për të shijuar ushqimet, pa menduar se këta përbërës kuzhine mund të përdoren edhe për qëllime të tjera. Një rast i tillë është për shembull edhe përdorimi i gjetheve të dafinës. Jemi të sigurt se shumë prej jush nuk e dinë se aroma e veçantë dhe e dallueshme e gjetheve të dafinës ka një efekt tepërqetësues në trupin e njeriut. Gjethet e dafinës kanë qenë prej shekuj pjesë e mjekësisë natyrore. Vetitë e tyre të jashtëzakonshme mjekësore, si vetitë e forta anti-inflamatore dhe qetësuese, janë të njohura dhe të përdorura gjerësisht edhe nga qytetërimet e lashta. Edhe sot, shumë praktikues të mjekësisë natyrore i pranojnë përfitimet e mahnitshme shëndetësore të gjeteve të dafinës, të cilat përfshijnë uljen e hipertensionit, mbrojtjen nga pagjumësia dhe stresi, si edhe kontrollin e niveleve të kolesterolit në gjak. Për të marrë përfitimet shëndetësore të gjeteve të dafinës, mundet që t'i shtoni ato në ushqim ndërsa gatuani, ose mundet që t'i ndizni lehtë dhe me kujdes në një tas rezistent ndaj nxehtësisë dhe ta lini aromën që të përhapet ngadalë nëpër shtëpi. Djegja e gjeteve të dafinës është shumë e dobishme edhe për të relaksuar muskujt, për të qetësuar mendjen dhe gjithashtu për të përmirësuar gjendjen tuaj shpirtërore. Gjethet e dafinës janë gjithashtu një nga ilaçet më të fuqishme kundër furrtarës së zezë. Nëse insektet e kanë pushtuar kuzhinën apo oborrin tuaj, përdorni gjethe dafine për t'i zbrapsur. Vështirë se mund të gjeni një zgjidhje më të mirë se gjethet e dafinës, për shkak se janë krejtësisht të sigurta për t'u përdorur edhe kur vërdall jush keni fëmijë të vegjël ose kafshë shtëpiake. Aroma e tyre e fuqishme funksionon për mrekulli, sidomos kur bëhet fjalë edhe për të larguar furrtaret e zeza apo insekte të ngjashme të cilat ndodhen në shtëpinë tuaj. Shumica prej nesh ka dëgjuar për syrin e keq dhe i besojnë atij, ndërsa disa persona të tjerë mendojnë se syri i keq nuk ekziston, por është thjesht një moment i njeriut i cili bie në depresion ose ndjen në lodhje nga mënyrat e ndryshme. Ju mund t'i vini çfarëdo emri që ju të doni, por një gjë është shumë e sigurt, që ka disa momente në jetë që jeta juaj nuk shkon paksa mirë dhe ju jeni të rrethuar nga një valë e madhe e energjisë negative, dhe kur kjo të ndodh, jeta juaj nuk po shkon aq mirë, ne vëmre që ju nuk jeni as pak në humor ose në shumicën e rasteve ndërmend na vijnë vetëm mendime të këqija për të tashmen dhe të ardhmen tonë, dhe na duket sikur nuk do të kemi asgjë të sigurt në jetën tonë. Energjia negative mund të ketë shumë burime të origjinës dhe është e rëndësishme t'i njohim ato për të rregulluar problemin dhe për të marrë hapa për të korrigjuar të gjitha problemet e mundshme. Edhe pse në shumicën e rasteve kjo energji nuk vjen prej nesh, por vjen nga persona që ne kemi pranë nesh, duhet vlerësuar fakti që ne nuk i ndryshojmë dot këta persona. Ndaj sot ne do t'ju tregojmë një mënyrë se si ne të bekojmë vetëm jetën tonë. Ndaj edhe në këtë video do t'ju tregojmë një mënyrë më popullore të largimit të energjisë negative, por më parë do t'ju rrëfejmë disa shenja se si ju të dalloni me lehtësi nëse rreth jush ka një prezencë të kësaj energjie negative. Ja kush janë shenjat kryesore kur rreth jush sillet një sasi e madhe e energjisë negative. Shenja e parë: parat nuk rrjedhin kollaj, faturat e papaguara fillojnë të grumbullohen dhe ju nuk e dini se ku po shkojnë parat tuaja. Ngecja e prosperitetit është një shenjë që rruga e rritjes është bllokuar edhe kur fitoj mjaft para.
Shenja e dytë, ndiheni të lodhur, të raskapitur dhe njëkohësisht të zhgënjur lehtësisht. Ju kaloni ulëngriti dhe përfundoni duke dëmtuar veten. Ju jeni ende të raskapitur edhe pas një pushimi të mirë gjatë natës dhe në një dietë të ekuilibruar. Ndiheni të stresuar dhe të paaft për të menaxhuar aktivitetet tuaja të përditshme, gjëra të cilat më parë ishin mirë. Jeni më të predispozuar ndaj infeksioneve ose filloni të sëmureni më shpesh, shenjat e një sistemi të ulët imuniteti të mbuluar nga stresi. Komunikimi perfekt. Njerëzit duket se nuk janë në gjendje t'ju kuptojnë dhe ju mendoni se as nuk po I kuptoni të tjerët. Është e vështirë që të kujdesesh për veten dhe nuk mund të gjesh asnjë moment për veten tënde. Modeli juaj I gjumit ndikohet edhe nga ëndrat apo makthet e çuditshme. Nën vetëdia juaj përpiqet ju paralajmërojë se diçka nuk është në rregull. Mendimet dhe emocionet tuaja negative duket se shfaqen sa herë që ju nisni dhe të shqetësoheni. Dhe pjesa më e keqe është se sa më shumë që përpiqesh t'i ndalosh, aq edhe më e vështirë bëhet. Ju humbisni edhe çelësat, parat, koletat, rrobat e të tjerë dhe nuk mund t'i gjeni edhe pse në shumicën e rasteve janë pranë jush. Pamundësia për të përqendruar me mendjen që endet nëpër gjërat e rastit, ndërsa përjeton një ndjenjë zbrazëtie. Dhe tani le të mësojmë se si të heqim qafe, energjinë negative dhe të pastrojmë ambientin dhe shpirtin ton. Nëse ju mendoni se energjia negative është shumë e fortë dhe ajo nuk mundet që të largohet, atëherë ju do të mahniteni kur të zbuloni se sa e thjeshtë është ajo. Nëse sot do të gjesh në shtëpinë tënde gjethe të thata të dafinës, atëherë merr disa gjethe aq sa jetoni ju në shtëpi dhe kështu në qoftë se ju jetoni 4 njerëz, ju merrni 4 gjethe të thata dafin, ose në qoftë se ju jetoni 3, merrni vetëm 3 gjethe. Dafina është bima e pastërtisë dhe bekimeve, dhe është bima e cila ne na lidh me forcën shëruese të universit. Ndaj vetëm me këtë metodë shumë të thjeshtë, ju në fare pak kohë do të vini re sa bekime dhe fuqi hyjnore do të hyjnë në shtëpinë tuaj. Dafina është konsideruar si një bimë e shenjtë për mijëra vitesh. Përveç efekteve shëndetësore, ajo ka edhe përdorime të tjera, të cilat ndoshta nuk I dini, por gjetja e dafinës konsiderohet si hajmali e fuqishme, pasi kjo besohet se lidhet me mirëqenien tuaj financiare dhe njëkohësisht me tërheqjen e parave. Për të pasur gjithmonë para në portofolin tuaj, duhet të vendosni një gjethe dafin të vogël në të në një xhep të fshehtë. Kjo do të tërheqë kartmonedha të reja. Vendosni një gjethe dafine në vendin ku ju mbani para. Ky ritual do të ndihmojë në përshpejtimin e rritjes së pasurisë. Në qoftë se ju do të shkoni në një takim të rëndësishëm dhe veçanërisht në atë I cili ka të bëjë me financat tuaja, atëherë duhet të mbani në dorë ose në rastin më të keq në ditar një gjethe dafine aromatike. Kjo do t'ju jap besim dhe njëkohësisht do t'ju sjellë lumturi. Kur hëna është e re, shkruani një dëshirë në gjethen e dafinës dhe përpiquni të mos e dëmtoni atë me atë rast. Vendoseni këtë flet në një vend të fshehur me para dhe kur hëna të jetë plot, digjeni atë. Hidheni hirin jashtë dhe prisni që ëndrat tuaja të realizohen së shpejti. Kur të mbushet hëna, skuqeni gjethet e dafinës në një tigan me zjarr të ulët. Për të rritur aromë, këshillohet që gjethet t'i spërkatni lehtë me vaj ulliri. Kur përmbajtja e tiganit të fillojë të nuhasë, fikeni sobën dhe lëreni erën të hyjë në të gjitha dhomat. Mirëpo duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos t'i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj.
Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.